Zonja Telhaj, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Pam në lidhje pak më parë me gazetaren tonë që fëmijët ishin paksa të friksuar nga pamja e re e edukatoreve të tyre, nga maskat. Mendoni se do të ndikoj kjo edhe tek fëmijët që do rikthehen në kopshtë dhe qerë dhe sot? Pa tjetër, fëmijët kanë parë dhe kanë lexuar shumë mirë ndjesi dhe emocionet tona. Është diçka shumë normale, është një proces që pritej deri diku. Ideja është që ne si të rritur, ne si prindër, edukatoret duhet jemi një support maksimal për fëmijët, sepse është një periudhë shumë delikate për ata. Janë dy gjëra shumë të rëndësishme. Nga njëra anë, ata mezi e kanë pritur këtë ditë që të riktheshin ambientit ku ata kanë stopuar, që fshin kopshe, qerte, apo dhe ambiente ku kanë qënë për kurse apo aktivitete sportive. Dhe nga anë tjetër është frika dhe përbalja nga të qënit pram fizikisht të shma. Fëmijët janë ata që rriten dhe zhvillohen shumë mirë kur janë në grupime, në prezencë të tjerëve. Kështu që kjo gjë i ka bërë që të jenë me ndjesi dhe me emocione të ndryshme. Sa të vështirë do ta kenë maksimumin për ta. Sa të vështirë do ta kenë socializimin? Kanë 2 muaj që rrinë në shtëpi me prindrit. Pra, kanë qënë 2 muaj ndryshe nga rutina e tyre përditshme, kopshtit? Fëmijët rintegrohen goxha më lehtë se sa ne të rriturit. Tek fëmijët funksionon më lehtë impulsi se sa të thonit arsyetimi, sepse është endi pa zhvilluar në mënyrë qoftë në moshën kalendarike apo në moshën kognitive. Kështu që ka përshtypjen që impakti parë, impulsi parë që është që do duan shumë të përqafohen, do duan të rinë pranë, do duan të diskutojnë, të luajnë. Sigurisht ata janë si të thuash kanë marrë kaq shumë informacione për të qëndruar në mënyrë të distancuar, por që jam e sigur që fëmijë të rintegrohen shumë lehtë se sa ne të rriturit. Shumë prinder kanë pasur dyshime, frikë për t'i çuar fëmijët në kopshte dhe qerde. Por për te frikës të tyre, është më mirë që fëmijët të nisin dhe të rifilojnë gradualisht normalitetin jetën, pra t'jenë në këto ambientet me fëmijë të tjerë, në kopshte, në qerde, apo të vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi? Nga ana psikologjike po pyes, pastaj se cili prindë di vetë se. Po, nga ana psikologjike patjetër që fëmijët e kanë reintegrimin dhe zhvillimin jashtë mureve të shtëpisë, në ambiente të socializuara. Pastaj, përpos faktit që jemi në muaj vere, jemi në muajt e pushimeve verore, ku jemi në qershor, për para kemi korrikun dhe gushtin, atëre u mendoj që është një rutinë dhe ridiku e zakonshme, që këto muaj fëmijët jenë ambientet e shtëpis. Por në këto kushte, faktit që kanë qënë të izoluar, le të themi, apo të distansuar, do ishte mirë të reintegroheshin. Me gjitha të kjo është në varsit të mundësive, në varsit të rethanave. Mirë, Zonja Telhaj, faleminderit shumë që ishe me ne sot, dhe uroj një ditë të mbar. Faleminderit edhe gëzuar Bogluzhve një qershorin. Ditë të mbar dhe për juve. Faleminderit.